Kur flasim për Ramazanin, gjëja e parë që na vjen në mendje është agjërimi. Dhe fill pas ti të xhimi i Kuranit. Ashtu si kur se thot Allahu në surën Bekare, në këtë muaj ka filluar të shpallet Kurani, që është udhëfyes për njerëzimin dhe sqaruas i rrugës së drejtë. Për këtë arsye, përgjatë këtij muaji, çdo besimtar përpiqet që ta përforcojë lidhjen e vet me Kuranin duke shtuar dukshëm leximin e tij. E vërteta është se lidhja e besimtarit me Kuranin duhet të jetë e vazhdueshme dhe jo e kufizuar brenda një muaji të vetëm. Por ka raste që në jetën e njeriu përjetohen pauza pushimje, lodhjeje, dhe parë nga këtë kontekst, Ramazani është koha shumë pritur për ta rifreskuar edhe një herë lidhjen me mesazhet hyjnore. Për raportin që gjithë secili nga ne duhet të ndërtojmë me fjalën e Allahut, ne kemi një shembull shumë të bukur tek sahabët e të dërguarit fisnik, Hazreti Muhamedit, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të. Pas profetëve, ata llogariten si njerëzit më të zgjuar, më vizionar dhe më të dobishëm të njerëzimit. Çto janë sot për ne buka dhe ujë ka qenë për ta leximi i Kuranit dhe të përfituarit nga atmosfera e tij magjepsëse. Merrin shumë kënaqësi nga këndimi i ajeteve kuranore, e respektonin dhe nderonin Kuranin mbi gjithçka dhe përpiqeshin që me çdo kusht ta rregullonin jetën e tyre sipas urdhëresave të zbritura. Madje dashurinë që kishin ndaj Kuranit nuk mungonin ta shprehnin me forma nga më të ndryshmet, gjë që u buronte natyrshëm nga thellësia e ndjenjave të tyre. Kështu, Hazreti Omer dhe Hazreti Osman e kishin bërë zakon që sa herë të zgjoheshin mëngjeseve, ta puthnin me nderim mushafin e Kuranit. Abdullah ibn Omeri bënte të njëjtën gjë, dhe duke përqafuar shtonte i prekur: "Fjala e Zotit tim, dekreti i qartë i Zotit tim." Sahabët e kanë patur jashtëzakonisht të vështirë të konceptojnë një jetë veç mas Kuranit. Umu Emeni, kjo grua që profeti alayhiselam e ka ndier të afërt si ta kishte nënën e vet, pati qarë gjatë pas largimit të tij nga kjo botë. E patën pyetur: "Apo qan për të dërguarin e Allahut?" Ndërsa ajo pati dhënë një përgjigje kuptim plotë: "Sidoqoftë, i dërguari do të ndronte jetë një ditë. Un po qaj për ndërprerjen e shpalljes hyjnore." Të tilla gjendje përjetonin sahabët, qoftë edhe ndaj më të vogël shkëputje prej fjalës së Zotit. Kur dëgjonin të lexojë Kur'an, sahabët ndjenin të dridheshin zemrat nga emocioni, përloteshin, ndërsa nuk mjaftoheshin vetëm me leximin e tij. Ata i lexonin ajetet duke ndalur të kuptimi i tyre dhe meditonin mbi aspektet e tij të ndryshme. Për këtë arsye, kur Omeri radiallahu anhu i kërkonte Ebu Musa el-Eshariut të lexonte Kur'an, i thoshte: "Na e përkujton neve Zotin ton." Që në të gjallë të të dërguarit, sahabët e kishin bërë zakon të lexonin shpesh Kur'anin. Madje persona si Abdullah ibn Amri kishin kërkuar leje të posaçme që ta përfundonin leximin e plotë të Kur'anit çdo 3 ditë. Disa të tjerë si Ubej ibn Ka'b, i cili njihej si Seyyidul Qura, zotëriu i lexuesve, e lexonin Kur'anin brenda 8 ditëve. Përgjatë muajit të Ramazanit, ata organizonin leximet e përbashkëta të Kur'anit, mukabelet, të cilat ishin një traditë e përvitshme të dërguarit të Allahut. Sahabët e nderuar e vlerësonin Kur'anin si burimin kryesor të cilit do t'i drejtoheshin për zgjidhjen e problemeve të tyre. Sa herë të ndeqeshin me ndonjë çështje që kërkohej t'i jepej drejtim, ata do të shihnin fillimisht për verdiktin e Kur'anit mbi këtë temë. Më pas në sunetin profetik, e vetëm në rast se nuk do të gjenin një përgjigje aty, do të konsultoheshin mes njëri tjetrit për të marrë vendim. Kjo vinte nga se ishin të vetëdijshëm mbi efektivitetin dhe aktualitetin e zgjidhjeve që ofronte libri i Allahut, por edhe nga njohja tepër e saktë e përmbajtjes së dispozitave kuranore. Kurani jetohej në përditshmërinë e tyre. Për shembull, kur pati zbritur ajeti që thekson se njeriu e arrin shpërblimin më të madh kur ndan rrugt të Allahut për gjërat që do më së shumti, Ebu Talha e dhuroi panjëpady kopshtin e tij më të famshëm të hurmave. Për të njëjtin sahabe, na tregohet se e pa të derdhur në çast gotën e mbushur dhe gjithë rezervat e tjera me pije dehse, sapo tellalli pati njoftuar në rrugë se alkooli që ndaluar tashmë. Dhe kështu patën vepruar gjithë sahabet e tjerë. Asa për ditë me ratë, në rrugët e Medinës vazhdonin të rritnin kupat e zbrazura. Botë kuptimin që sahabët kishin për Kuranin, leximin dhe praktikimin e tij, Abdullah ibn Mesudi na e përmbledh në mënyrë shumë të thjeshtë dhe domethënëse. Sipas fjalës tij, sahabët vështirësoheshin më shumë tek mësimi i përmendur i Kuranit, sesa tek të vepruarit sipas tij. Nëse brenditë e vonshme bën të kundërtën, thot ai, kjo erdhi si pasojë e faktit që ata u mjaftuan vetëm me leximin e Kuranit. Prej mëshirës hyjnore, leximi i çdo shkronjë të Kuranit i përfton njeriu shpërblime pafund, por kjo duhet parë gjithashtu si një nxitje për të depërtuar edhe më thellë në kuptimet e tij të shumta e të fshehura dhe për të zbuluar sa të pak nga ato botra në cilat sahabët shëtisnin çdo çast anë këndë.